team in media që janë bërë nga i zotit Bravo. Zotit Berisha edhe tjerë. Po po, ta shtrojmë pyetjen. Fajtor. Po, po e shtrojmë pyetjen. Shikimin tuaj dhe pastaj ta diskutojmë edhe me të tjerët. Pse? Sepse takimi që u bë atje me këtë institutin shkencor në Fakultetin e Studimeve Kroate të Universitetit Zagrebit, ishte për dënimin e krimeve të komunizmit. Dhe ishte në raportet ndër evropiane dhe perspektivën evropiane. Dhe atje ishin të përfasuar jo vetëm shtetet se krimet e komunizmit në shtetin në Jugosllavi, në Kosovë, domethënë fokusi im i temës teme ka qenë shqiptarëve në Kosovë dhe në trevën e Jugosllavisë. Dhe mekanizmi kryesor i luftimit të krimeve është ligji i ilustracionit. E keni përmendur edhe në tuaj. Janë disa parime të vendosura që unë i mora të Këshillit të Bashkimit Evropian dhe të Komisionit Venecias, të cilat domethënë e determinojnë ose e saktësojnë se cilat janë kriteret që mundet më bëni ligj ilustracioni. Qa do thë qa është qëllimi i ligjit ilustracionit? Pra, është qëllimi që definitivisht definitivisht duan ta spastrojnë, ta rrisin nivelin e transparencës dhe ta spastrojnë dhe ta heqin pengesat zhvillimit të demokracisë në këtë vend, ta rrisin besimin në institucione, duke bërë lustrimin e personave që përfasojnë të institucione. Dhe konteksti kryesor, fokusi kryesor është një periudhë kohore, me qenë se është një ndër kriteret, janë shumë, këtu ndash edhe i lexoj, po duhet me pas objektiva të qarta, nuk mundesh me bë generalizim. Jo, mfal, ti po thua se i drejtë dhe transparent. Po një agjent për shkak se ti ke marrë ligjin e ilustracionit. Ne jemi të fokusuar. Pra, ju e dini në vitet 90-ta këtu s'ka pas në shtet, kemi bënë formim organizim paralel. Dhe besoni që kemi arritë me identifikuar njerëz e dëmshëm dhe janë neutralizuar, janë lononash, që mos me pengu procesin. Sot i kitë instaluar kudo në për institucione. Këta njerëz. Pjellën e tyre ose ata? Ja, nuk është mirë më shpreh këtu sepse nuk e dim kush janë ata, na dhe problemi është se ata s'kanë mundë me marr pjesë. Mirë, mirë, okay. Në pjesë në regjimin e vjetër, sepse janë tri. Lojmë. Do të printet tyne po, por fëmit nuk kanë, nuk mundi ami para tyre. Okay, ilustracion. Ajtona me ty që duhet me bëu ato. Ajtona që duhet me bëu. Jo, ilustracioni niset 50 ja demi.